Ante bicicleta te la stas te vidi ani biciclet ti ahepia si si ca ahep mi vete opa coke tas ti ahepia mi vete veja na shtëpi po rrugën e di si vjet me këmbë po me biciclet nuk e din ati bjet vete këtu trena akoma ike ike tren si ka dhe çokoladë për jashtë o ungelt në grek inshallah këta këtu që thoni ju se ju se that u e dhash po ju se that janë të pasur se Zvicra është shteti më i pasur në botë, jo në botë, në Europë, në Europën qendrore. Më duket se është Liechtensteini, po Zvicra është më shumë. Se ka më shumë njerëz, na. Edhe thashë të vija këtu të luaj edhe u muzikë, të bëja ndonjë para. Po bëra një 5 vjeçe për 4 orë, po 5 vjeçe për 4 orë bëjmë në Bullgari. Arrim me 5 euro në hostel, pa kokër problem. E kaluan gratë e botës. Na vend mor çiçet. Më këto orë është për të kthyer në shtëpi, s'është për të ardhur. Nuk flën këta njerëz me këtë qytet atë, ç'bëj? Ai bie kjo rruga. Ai të dëvëmë këtë i vari. Hello. Ç'to ta ti? Kain dur gan. Privat. S'ka më ndjë. Ari, hajde se do kthehemi. O çami, oj da. Na vetë mori da. Po vetë në shtëpi, po ti na vetë da. Dhe unë e shpita, po se kënde e? Po do vete shpita në jonë ti meni, da. A dhe me më të stacioni të rëndi. Edhe... Se ku e lash mu ha bete me harrova, po nëjse. Po ti vut një të luajtur tjetër këtu tani. Ku vëjim? Po, po, mushur me dolape, shi. Po. Se shka, thot tu, që të futësh me dolap, thot. Do të hapësh derën? Të futësh? Edhe ta mille është dere me qelë sot, se po se mille me qelës, nuk e dhej se shnot. Ne, se këtu jemi të stacioni trenit, ja ki që e ka millur, ora një dia, trea, sa është. Që ka trena akoma tani natën? Po të futës në pëngjerja, të këtë dalësh mi vete, që bëhet? Kaloj burri botës, serios. Me azak si një kam dorë, që ta shkrep, bam, jam. Më kanë thënë që ka gra që u pëlqejnë këta njerëzit në uniformë. E po mirë, do vishë e vdohu që në nesër e tutje si pastrus rrugë. Ta bëjnë më shumë para se mua. Uoooo! Trrrrrrr! Jec! Uaj! Hello! Alo!